Me siguri keni dëgjuar për princin Lekaj II, mbretin pa fron, ose pa mbretëri, quajeni si doni. Ai ka lindur më 26 mars 1982 në Johannesburg, në Afrikën e Jugut. Tashmë është 42 vjeç. Pa çka se u shpall trashëgimtari fronit në vitin 2000, pas një betimi që ai bëri para altmadhënisë të Lekaj II, mbreti I shqiptarëve, në Johannesburg. Nga ajo ditë, ai zgjodhi të ishte në altmadhënia Lekaj II. Princi shqiptarëve, e keni parë si vishet, kalën pak mjekër, ban xhaket sportive dhe theks të butë afrikano-jugor. Zogu gjysh I tij një bej ose kryetar osman, I cili u bë kryeministri I Shqipërisë më 1922 dhe u ngrit në president 3 vjet më vonë, më pas në mbret më 1928. Kjo marrëveshje zgjati për 11 vjet, përpara se Mussolini të pushtonte Shqipërinë. Në 1939, Zogu iku në Greqi së bashku me gruan e tij, Geraldinën, dhe djalin dyditor, e emrin cilit më vonë do të quhej Lekaj II. Familja më pas u transferua në Turqi, mandej në Francë, më pas në Londër, pastaj në Egjipt dhe së fundmi përsëri në Francë, ku Zogu vdiq në vitin 1961. Leka është një princ mbretëror që jeton në Republikë Demokratike. Pozicioni I tij është I vetmuar, si djali vetëm një djali të vetëm. A I ka caktuar veteshin dhe tyrë të pamas të veproj si një figur unifikuese në një vend të varfër, me një sistem politik febril, ende të plagosur nga gjysmë shekulli autoritarizëm, në një rajon të shnuar nga dhuna fetare, kështu thuhet në publikimin e dosja pikal, duke bërë kështu portretin e Lekës II, edhe më shumë se kaj. Në të gjithë Evropën, familjet mbretërore shihen në mënyra ndryshme, si atraksione turistike, objekte turpshme, udhëheqjes shpirtërore dhe simbole të identitetit kombëtar. Disa vende që mërguan monarkët e tyre në favor të fashizmit, komunizmit ose sundimit ushtarak, si Grekia, Serbia, Rumania, Bulgaria dhe sigurisht Shqipëria, kanë lejuar tani familjet e tyre mbretërore të kthehen në shtëpi, duke bërë pakte të vështira me historinë. Ata janë mbretër, por jo mbretëror, monark pa frone. Të kapur mes të shkuarës dhe të ardhmes, palati original mbretëror u konfiskua nga komunistët në vitin 1926, dhe familja mbretërore sot nuk merr asnjë financim nga shteti. Ai nuk ka asnjë rol të njohur me kushtetut, dhe ai ka vetëm një shans të vogël për të rifituar fronin. Me vend të kësaj, Leka po kryen detyra mbretërore për ekspozim, le të themi, me shpresën se do të punësohet me kohë të plotë. Prania e Lekës në Tiranë është një sinjal se ditët dimtore lante, paranojaket komunizmit kanë marrë fund, megjithse politika e babait të tij ishte e krahudjak. Ai ishte me vendosmëri jo partijake, dhe familja e tij lara-lara, nëna anglikane, gjyshja katolike, gjyshi musliman dhe gruaja ortodokse, është një model për një vend që përpiqet të rezistojë ndarjeve që kanë pllakosur prej kohësh Ballkanit. A I paraqitet si përgjigje I pyetje, nëse një vend nuk e përkufizon veten me një fe apo një ideologi, a ka nevoj për një pik tjetër qëndrore, një simbol të unitetit kombëtar. Një nga funksionet më të mëdha të familjes mbretërore është thjesht të shihet apo të duket. Kjo është arsyeja pse monarkët mesjetar mbanin përparime mbretërore, duke shtitur tokat e tyre, duke prekur smur, duke dëgjuar ankesat e të varfërve. Grua e tij, Elia, është veçanërisht e popularizuar. Ishte, duhet thënë, sepse tashmë çifti është ndarë dhe ende nuk dihet nëse është një tradhtim bashkëshortore, apo një aventurë princit Lekaj II. Prej javësh po përflitej për një ndarje mes Elia Zaharias dhe princ Lekës, çifti I cili si cilësohej ndër mëjet gjatët, duket se I ka dhënë fund martesë së tyre. Mësohet se Elia Zaharia dhe princ Leka kanë nisur procedurat e divorcit zyrtarisht. Si pas publikimit bërë nga panorama.com.pikal, mësojmë se për vajzën e tyre Geraldina do të vijojnë të kujdese në mënyrë të barabartë, si Elia po ashtu edhe princi. Të dy kanë kërkuar që asnjë rutinë e saj të mos cënohet dhe mos e ndjej as pak divorcin e prindërve, por divorci nuk do të privoj Elia Zaharia nga trashëgimia pronësore familje Zogu, pasi ajo do të marrë pjesën e saj. Pas këtij lajmi menjëherë zhbërë publike edhe lidhje e re e princ Lekas, Blerta Celibashi është emri I fotografes, që është parë shpeshherë në shoqërinë e princit. Ajo ka punuar për disa vite pranë Partisë Demokratike, ku ishte kuratorja e imazhit të demokratëve të Lulzim Bashës. Këto ditë vetë Blerta Celibashi zgjodhi mos të komentonte rreth lajmit, por as ta mohonte atë. Nuk dua të bëj koment në lidhje me këtë çështje. Kërkoj mirëkuptimin tuaj. Ishte gjithçka çfarë tha fotografja.
e cila duket se kështu ka konfirmuar këtë roman shtren. Ka që ka mjaftuar që në rjet të flitet për një tradhtin nga në Lekës, çfarë ka quar në divorcë. Me i fjalë, princi Leka i dytë, vërtet ka mbetur pa fron dhe pa mbretërin, por jo pa grua, e ka gjetur atë. Edhe gjyshi i tij ishte që i fli mbas femrave. Problemet mes çiftit ka nisur që para verës së këtij viti, si Eli ashtu edhe princ Leka. Muajt e fundit janë takuar vetëm për hir të Geraldinës, duke bërë rolin e prindit dhe jo më dy bashkëshortëve. Bëhet me dije se edhe pushimet e verës, dyshja i ka kaluar në konflikte sipër, ndryshe nga verat e shkuara, jo vetëm që kanë realizuar disa udhëtime, por edhe kanë pozuar në rrjetet e tyre sociale, të dy apo tre së bashku. Shumë nga mitë Elias nuk e dinin për këtë histori, që po shkonte drejt një ndarje, edhe sot që dyshja pritet ja fund martesë ligjërisht. Prap mitë afër tyre pak din rreth arsyeve që i çuan drejt divorcit, por shkaku i këtyre problemeve nuk ka qenë vetëm historia e blertës. Raporti i saj me princin ka nisur vetëm disa kohë parë, kur martesa e tyre kishte mbritur tashmë në fund. Ndërkohë Elia nuk jeton më në shtëpinë e Lekës, ku prej shumë vitesh kanë jetuar së bashku. Ishte thuajse e pashmangshme që teksa kalojën rrugën e pedonales, mos të ndeshëshe me voglushen Geraldin, në shoqërinë e dy gjyshërve të saj. Po prej disa javësh tashmë Geraldina nuk është më në shtëpinë e babait të vet, ku her pas here rikthehet për të qëndruar me princ Lekën. Sa i përket Lekës, ai ka vendosur që të mos reagoj deri më tani, duke vijuar me detyrat e veta, pa përmendur për asnjë moment divorcin me bashkëshorten. Megjithatë, duket se gjithçka do të bëhet me marrëveshje. Ka qenë i vllai Elias, Amos, që ka zbuluar kohën parë disa detaje. Aktori rrëfeu takimin e parë të motrës së me princ Lekën, ku theksoi se që në momentin e parë ka vënë një tërheqje mes tyre, dërsa nuk i kurseu as batuta. Unë fa kam qenë prezent në takimin e parë, që Elia ka pasur me princin, dhe që në atë moment e kuptova që se çka diçka mi diskutyre. Është ai shikimi që unë nuk di ta spjegoj, por është një shikim ku shihen dy njerëz që tërheqen me njëri tjetrin, dhe kjo ishte ajo që ndodhi, dhe unë duke i parë dhe duke u larguar avash-avash, se po i lija terenin hapur Elias. Por është një gjë që lindi aty pra dy. Leka i dytë kurorizoi dashurinë me Elia Zaharin në një ceremoni luksoze. Dy të rinjtë u fejuan në Paris në vitin 2010, por nisën të planifikonin ditën e madhe vetëm pak muaj para ceremonisë. Në das morën pjesë rreth 20 familje mbretërore nga e gjithë bota, përfshi edhe princin Mikael të Kentit, kushërinin e parë të mbretëreshës Britanisë, Elizabeth e dytë, princesha Lea e Belgjikës dhe mbretëresha Sofia e Spanjës. Gjithashtu ishin të pranishme në ceremoninë e organizuar në Tiranë. Nga kjo martesë ata janë bërë prindër të Geraldinës, e cila ka trashëguar emrin e mbretëreshës shqiptare. E çuditërisht ndodhi që fundi i lidhjes tyre të ishte jo vetëm i palumtur, por edhe i turpshëm. Pas atyre që pamë të dëgjuam këto ditë në kronika televizive, Gjykata e Tiranës aprovoi kërkesat për urdhërmbrojtje të dy palëve. Çifti duhet mbajë distancë 5 metra nga njëri tjetri. Dërsa fëmijën, Leka duhet atakoj ju në prezens të Elias, por të datos. Ja pra, të janë çuditrat e çiftit mbretëror të Shqipërisë.